Deputeti demokrat nxjerr pamjet, policia plagos me armë qytetarin, po fshihet ngjarja. Deputeti demokrat Ervin Saljani publikon një video me anë të së cilës pretendon se policia ka plagosur një qytetar. Ai thotë se mbrëm policia e shtetit ka gjuajtur me armë dhe ka plagosur qytetarin Sidian Tabaku, ku pasi e ka plagosur ka ushtruar dhe dhunë fizike. Deputeti demokrat deklaron se i plagosuri ndodhet në spital në shtet rrethim që policia të fshehë ngjarjen. Madje pretendon se as familjarët dhe as kusht tjetër nuk lejohet që të takojë qytetarin. Ministria e Brendshme duhet marrë masat për të bërë transparencë për ngjarjen dhe të kujdeset për shëndetin e të dëmtuarit. Çfarë do lloj dhune dhe kërcënimi t'i bëjnë, ky nuk do të jetë një Gisela 2, shkruan Saljani.